i Kantikut të Kantikëve, kapitulli 3, nga fillimi. Ndarja prej dhëndrit. Kantiku i Kantikëve, kapitulli 3, nga fillimi. Mbi shtratin tim gjatë natës, kërkova atë që dashuron zemra ime, e kërkova por nuk e gjeta. Tani do të ngrihem dhe do të shkoj rrotull në për qytet, në për rrugët dhe në për sheshet, do të kërkoj atë që do zemra ime. E kërkova por nuk e gjeta. Rojet që sillen në për qytet më takuan. I pyeta ata, a e pata atë që do zemra ime? Sa po i kalova, gjeta atë që do zemra ime. E shtrëngova fort dhe nuk kam dërmend ta braktis derisa ta qoj në shtëpinë e nënës ime dhe në dhomën e asaj që më ka ngjizur. Amen, fjalës të Zotit. Përse qan? Kë kërkon? Përse qan? Kë kërkon? Përse zemra jote qan dhe shpirti yt? Përse pikëllimi erdhi në jetën tënde? Përse të mposhti humbja e shpresës dhe në këtë humbje të shpresës dhe të reve të dendura që ekzistojnë mbi ty, kë kërkon? Nga kush pret ndihmë? Kush do t'jetë ai që do të vinë të jap zgjidhje problemit tënd? Kush është ai dhe cila ajo gjendje është ajo të cilën pasi ta kërkosh do të çliroj nga ky problem dhe nga ky pikëllim që kalon? Përse qan? Kë kërkon? Në të qarat tona, në pikëllimet tona që kemi në këtë jetë, disa herë kërkojmë pak apo shumë herë të kërkojmë zgjidhje dhe të kërkojmë përgjigje. Të kërkojmë zgjidhje në këtë botë, nëpërmjet njerëzve, nëpërmjet gjendjeve të ndryshme, nëpërmjet mendimeve që qëndrojmë dhe mendojmë, por kë kërkon përfundimisht që të mundet të jap atë zgjidhje që kërkon? Akoma dhe qan, duke kërkuar, kë kërkon? Këtu ki shpirt, që është një libër i mrekullueshëm, Kantiku i Kantikëve, që është i shkruar nga fryma e shenjtë, vëllezër dhe motra, duke deklaruar marrëdhënien e dashurisë që ekziston në mes të shpirtit të krishterit, të njeriu të krishter dhe të Perëndisë të përjetshëm. Se si Perëndia përgjigjet në thirrjen e shpirtit, se si Perëndia sillet me njeriun, me problemet e të përditshmet e njeriut, sepse Perëndia nuk është larg prej njeriut, sikur se dikur në botë mendonim, por Krishti është afër, Zoti është afër dhe na kupton, sepse ai i pari, pra Jezu Krishti, pësoi për mëkatet tona, pësoi për të na shfaqsuar ne, duroi kryqin që ne të kemi jetë të përjetshme, nga që ai duroi dhe dha shembullin e tij nëpërmjet fjalës të tij në mënyrë që ne ta njohim se kur të kalojmë ndonjë çështje në jetë, dikush tjetër përpara nesh e kaloi dhe na kupton. Dhe mbase njerëzit nuk të kuptojnë, por Zoti është ai që të kupton. Por edhe shpirti si përgjigjet në këshillat e frymës të shenjtë që bëhen nga dhëndri, kur e therret shpirtin të vinë pranë tij, kur i thot dil nga vendi ku je, bëj të dëgjoj zërin tënd, tregom fytyrën tënde, si përgjigjet shpirti, si përgjigjet njeriu besimtar në ftesën që i bën dhëndri. Në fillim të kapitullit të parë, në paragrafin e 5 thotë se unë jam e zezë, unë jam e vuajtur në jetë, kam probleme në jetë, kam pikëllime në jetën time,
Dhe fjala e Perëndis nuk na e ka fshehur këtë, nuk na ka lënë të errët. Kushdo të jetoj me perëndishmëri në Krishtin Jezus do të përndiqet, dhe në këtë jetë çfarë do të keni? Pikëllime, vështirësi. Fjala e Perëndis na i thot këto. Por të gëzoheni, sepse unë ju kam dhënë gëzimin tim nëpërmjet frymës të shenjtë, të cilën askush nuk mund ta marrë. Ky shpirt pra thot se unë jam e zezë në pikëllimin, në vështirësinë dhe në mëkatin e saj akoma, është sikur si qadrat e Kedarit që i përkasin Solomonit. Pra mund të jetë e zezë, por është e mbushur me hirin e Perëndisë. Engjëlli çfarë i tha Marias, nëse ju kujtohet, kur i dha mesazhin se do të ngjiz Jezusin? I tha, gëzohu e bekuar. Çfarë do të thotë të gëzohesh? Të jesh e mbushur me hir. Dhe hir shijojmë kur përulim veten tonë përpara Perëndisë dhe njerëzve, dhe Perëndisë dhe njerëzve të përulim veten tonë, atëherë sikur se kemi thënë, e tërheqim hirin e Perëndisë, i cili vjen dhe na mbush, vëllezër dhe motra. Dhe atëherë jemi fitimtar. Atëherë mund të fitojmë kur të vijë ky hir në jetën tonë. Jam e zezë, por e bukur. Dhe në kapitullin e 2 thot vendri në paragrafin e 2, si një zambak midis gjembave, ashtu është mikesha ime midis vajzave. Janë shumë të reja në këtë botë. Janë shumë njerëz në këtë botë. Janë edhe shumë doktrina akoma në këtë botë. Por fjala e Zotit na thot se sikur një zambak që është midis gjembave dhe mes gjembave nuk e mbysin gjembat, rritën gjembat, rritët edhe zambaku, por në mes të këtyre gjembave del zambaku si për tyre, dhe shohim dhe mrekulloheshim dhe themi, shikoni si është ky vend, plot me gjemba, me ferra, me barishta të egra, pa pritur ka mbir një zambak në mes të tyre. Një zambak i bukur, Nuk mrekullohemi me gjembat dhe me ferrat, por mrekullohemi me zambakun që shohim. Dhe kur shkojmë në vende ku kanë ujëra të bollshëm, dhe ndërsa rreth e qark ka thatësirë dhe ka ferra, në mes të ujit, aty ku ka lënë ujë, domethënë dalin zambaket. Dhe duam t'i presim që t'i marrim në shtëpinë tonë, t'i vendosim dikun për t'i parë, për t'u kënaqur me to, për t'i vaditur dhe për t'i ujitur, që t'i mund t'i shohim për dite, kështu të shef edhe Zoti në këtë jetë, si një zambak të tin. Ma jam e zezë, por e bukur, thot, në mes të gjitha këtyre të rejave të tjera, dhe vetë shpirti del dhe dëshmon në paragrafin e 3 të kapitullit të 2, si një moll midis pemëve të pyllit, kështu është i dashurim midis të rinjve. Pra, ka shumë të rinj në këtë botë, por i dashurim, thot shpirti, është si molla në një pyll që është plot me pemë. Mas janë të bukura dhe pemë të tjera, nuk kanë jeshillëk, nuk kanë lartësi të lartë, nuk kanë degë të tyre, kanë, por fryt nuk kanë ato pemë, kurse molla, që është Jezu Krishti, ka fryt. Kam dëshiruar shumë të rri në hijen e tij, dhe aty jam ulur. Cilën hije jam ulur? Në hijen e mollëse të Krishtit. Fryti i tij ishte i ëmbël në gojen time. Pra ka shumë provoja në Krishtin. Nuk kërkon të rinjt e kësaj bote. Mos vallë, kërkon të gjesh një qetësi, dikun tjetër, pra në botë dhe në gjërat e kësaj bote, mos kërkon të gjesh ngushëllim në këtë botë dhe në gjërat që të ofron kjo botë, në mes të rinjve dhe të rejave të kësaj bote, apo në mes të zërave dhe dëgjimeve të kësaj bote, ta dish se s'ke për të gjetur.
Dhe në qoftë se diçka të duket e madhe dhe e lartë, sepse është pemë e lartë, nuk ka fryt. Fryt ka vetëm pema e Krishtit. Fryt ka vetëm dhëndri. Dhe kur të shkosh të provosh dhe të këpusesh prej frytit atë mollë dhe të hash, do të shofësh se ai fryt është shumë i ëmbël në gojën tënde dhe fryt të tillë s'ke për të gjetur askund në botë. Natën thot në kapitullin e 3 në fillim, në shtratin tim kërkova atë që dashuron zemra ime, pra erdhi ora që e humbi dhëndrin e saj. Kishte për jetuar gjera me dhëndrin, por zemra e saj u pikëllua përsëri. Natën aty ku qetësohet njeriu, ku gjendet larg shqetësimet e kësaj jetet, natën aty ku shpirti don qetësinë, e din se atë qetësi do ta gjej vetëm tek dhëndri. E kërkova atë që e don shpirti im, sepse e kam ndier dashurinë e tij, e kam ndier praninë e tij kur vjen dhe fal mëkatet e mia. E kam ndier dashurinë e tij, atë dashuri që e tregoi në kryq të Golgotës. Kur u tha njerëzve që e kryqëzonin, fali o atë, se nuk e din se ç'bëjnë. Kur më tha edhe mua, fale o atë, sepse nuk e din të ç'bënte. Këtë qetësi e kam përjetuar në jetën time, e ke përjetuar në jetën tënde, por tani përsëri e kërkon dhëndrin. E don shpirti im, por nuk e gjej, e kërkova, por nuk e gjeta. Mos vallë e lejon Perëndia që ta kërkoj më tepër. Mos vallë e lejon Perëndia që të më zgjoj dhe të më ngrej nga gjumi. Mos vallë me mori gjumi, u qetësova dhe gjeta prehje në të përditshmet e mia. Dhe Zoti po vjen të rrëmbej kishën e tij, ndërsa unë jam në gjumë. Tani do të ngrihem, pra mori vendimin. Do të ngrihem. Ky është vendimi i mirë. Tani do të ngrihem dhe mundësisht tani dhe jo nesër. E nesërmja nuk më përket. Nuk e dim të nesërmen, e tanishmja më përket, thot Zoti. Tani është koha e përshtatshme, tani është ora dhe dita e shpëtimit. Tani do të ngrihem. Do të shkoj rrotull në për qytet, në për rrugët dhe në për sheshet të kërkoj të gjej atë që don zemra ime. Ku do të kërkoj? Në për sheshet dhe në për rrugët, aty ku është, aty ku gjendet, aty ku mund të jetë. E din se ku është Zoti dhe se ku gjendet, në shtëpinë e tij, në shtëpinë e tij të shenjtë gjendet, në vendin e gjunjëve të lutjes, në vendin ku ke dhe ku kam bashkësi me te, aty do të gjesh përsëri. Do ta kërkoj atë që do zemra ime, por e kërkova dhe nuk e gjeta përsëri. Vazhdova ta kërkoj, bëra një hap. Shumë herë Zoti na kërkon të bëjmë një hap në njerëzit që të shoh dhe të përgjigjet në këtë hap që bëjmë. E kemi thënë në shkrimin disa herë dhe themi lëvizë gurin kur ngjalli Lazarin. Duhet të lëvizet guri, nuk mund ta heqë kështu Lazarin jashtë. Por Perëndia donte të lëviznin gurin. Mbushni enët me ujë, e mbushe fryma e shenjtë, tha. E mbush zemrën tënde me ujërat e gjalla që është fjala e Perëndis. E mbush zemrën tënde. Do të vi në këtë zemër dhe në këtë ujë që ka zemra jote që është fjala e Perëndis, që ta bekoj Zoti. Ta bekoj këtë ujë në verë dhe do të dehesh jo nga vera toksore, por nga fryma e shenjtë. Më gjetën rojet. Rojet që sillen në për qytet. Dhe i pyeta, a e pat atë që do zemra ime? I pyeti rojet. Sa po i kalova, gjeta atë që do zemra ime. E gjeta, ma a është e mundshme të mos e gjesh Jezusin? Jo, vëllezër dhe motra. Vetëm këmbgul
qëndro se kërkuari atë, në pikëllimin tënd, në lotët e tu, në të qarat e tua, kërko Krishtin. Nuk është tani i vdekur, por është i ringjallur Jezu Krishti. Nuk është i vdekur sikurse njerëzit mendojnë se është i vdekur Jezusi, pavarësisht që sot thojnë Zoti u ringjall, Krishti u ringjall. Është i gjallë, është paraqitur në jetën tonë dhe e lavderojmë dhe e falenderojmë për këtë. Por shumë herë, mos vallë ose disa herë mendojmë se përsëri Krishti vdiq për ne, dhe më thënë fsheh për ne. Jo. Vazhdo ta kërkosh, do të bëjë surprizë Krishti. Do të shfaqet në atë mënyrë që ti nuk e fantazon dhe ashtu sikur se nuk e pret. Lëri të rind, lëri vendet e kësaj bote, gjërat e kësaj bote dhe kërko dhëndrin. Dhe sapo e takova, thot, sapo e gjeta, çfarë bëra? Tani mendoj, nga që herën tjetër e humba, tani duhet që ta kapi. E kapa dhe e shtrëngova fort. Jo të jem pranë ti, por ta shtrëngoj fort, ta mbaj dhe nuk e lash dhe s'kam më ndërmend ta braktis. Do me thënë qëndrova në momentin që mora bekimin e ti, në momentin që mora pranin e ti, nuk shkova përsëri jashtë dhe e humba këtë prani dhe ta le atë ujë që më mbushi, atë verë që më dehu, nuk e lash më të derdhët dhe të largohet, por e mbajta, e ruajta në shejtërim dhe në pastërti të trupit, të shpirtit dhe të frymës. Sepse desha ta mbaj shejtarimin në mënyrë që ta mbaj këtë prani të Perëndis. Aleluja. Kemi nevojë për pranin e Zotit. Kemi nevojë për Krishtin që të na përgatis, të përgatit zemrat tona, të vëj zjarr në zemrat tona, vëllezër dhe motra. Tani që do të dëgjohet boria, tani që do të dëgjohet zëri i kryengjullit. Aleluja. Në atë moment të mbushur me mëshirën që do të vendosim në lampat tona atë vaj, të 20 lampa dhe të themi, Zot, po vi pranë tejet, mbaruan të gjitha, edhe pikëllimet, përndjekjet, vuajtjet, eja të fshish lotët e mi tani se do të bien në përqafimin tënd. Ta mbajmë jetën e përjetshme. Ta mbajmë jetën e përjetshme, thot fjala e Perëndis. Tani që e more mbaje, mos e lëme. Lufto dhe në betejën tënde Zoti do të jetë ndihmësit. Dhe Perëndia na don, sepse Sionin ka dëmshuri për te. Merr sot zemër, vazhdo përparo, Perëndia është i gjallë, i ringjallur. Aleluja.